Për të dytën ditë me radhë, banorët e fshatit Mbyet në njësinë administrative Portës në Fier kanë dalë në protestë kundër ndërtimit të impiantit të përpunimit të mbetjeve dhe prodhimit të energjisë. Sot protesta e banorëve është vendosur në vendin ku parashikohet të ndërtohet landfilli për punimit të mbetjeve. Protesta u shoqërua edhe me një incident mes kryeplakut të fshatit dhe banorëve. Kjo është kryeplaku i fshatit tonë, e ka marrë vullën pa djenin. Jo. Pa djenin e fshatit. Banorët paralajmërojnë se do të përshkallëzojnë protesta deri në anulimin e ndërtimit të impiantit të mbetjeve. Kjo është turpi i botës. Me vjen nuk ka vend më se ku të vej. Drizandeja, plyktea, porzandeja. Qeveria dhe shteti ka mundësi ta gjykojë, ta mendojë, ta çojë tjetër vend helmin. Tu të ne mos avisë kemi shtëpi, ja. Ja, helmi këtu të helmojnë fëmijët gjuna mirë, ne i mushna 60 vjeç. Nuk kemi fajin neve të helmojnë këtu dhe fëmijët tanë. Këto plera, punër këto plera, këtu shiko banesat ku janë dhe shiko plerat ku po vinë. Po kjo nara, shiko, kalamajt, këtu është vdekja rëdha. Protestuesit kanë bllokuar rrugën duke krijuar përplasje edhe me drejtuesit e mjeteve. Sipas bashkisë, impianti nuk ka lidhje me importin e mbetjeve, pasi do të ricikloj vetëm mbetjet që prodhon zona e Fierit.